Konsulata e përgjithshme e Kosovës përuroi më 14 nëntor të premte në mbrëmje mjediset e saj të reja. E qelur për herë të parë si mision diplomatik në vitin 2018 nga konsulli i parë Donat Sylla, kjo konsullat ka rritur veprimtarinë e saj gjatë viteve të fundit duke ofruar shërbime konsullore dhe duke u angazhuar gjerësisht edhe në jetën komunitare në të shumtën e rasteve si pjesëmarrës, por jo rrallë edhe si nismëtar dhe organizator për kujtimoresh dhe festash të ndryshme me karakter shoqëror dhe kombëtar. Që prej themelimit konsullata vepron me seli në 150 Eglinton Avenue East në Toronto dhe me zgjerimin e punëve u pa me sa duket e nevojshme që të kalohej brenda së njëjtës ndërtesë në një mjedis më të madh. Në këtë ngjarje ishin ftuar veprimtar të komunitetit, disa përfaqësues të mediave e të tjerë. Në muret e sallonit pritës ishin ekspozuar pikturat e Zeqiria Rexhepit, një artist me emër në Kosovë dhe në Kanada. Merrte pjesë gjithashtu edhe ambasadori i Kosovës në Ottav, Zoti Adriatik Kryziu. Kam kënaqësinë e veçantë jemi sonte së bashku këtu për të shënuar një moment të domethënës për përfaqësimin diplomatik dhe konsullor të Republikës së Kosovës në Kanada, kalimin në objektet e reja të konsullatës tonë përgjithshme këtu në Toronto. Ky hap padyshim simbolizon jo vetëm zgjerimin e hapësirave operuese e pranisë sonë institucionale, por edhe përkushtimin tonë për të ofruar qytetarëve tanë shërbime më cilësore, më afër dhe më efikase. Konsullata është ura kryesore që lidh qytetarët tanë me ardheun dhe diasporën. Ambientet e reja do të jenë jo vetëm vende pune, por edhe shtëpi e përbashkët për komunitetin e diasporës tonë në Kanada, vend ku kultura, identiteti dhe bashkëpunimi ndërtohen e forcohen çdo ditë e më shumë. Ambientet e reja në Toronto vijnë edhe në kuadër të ndryshime të tjera kadrovike, edhe ndryshime të tjera logjistike e ambienteve të reja që po ashtu presin si Republikë e Kosovës, ti kemi së shteti edhe në Ottawa, ku presin që Republika e Kosovës të ketë objektin e saj të blerë si pronë qeveritare dhe që do të funksionojë si shtëpi e përhershme e vendit tuaj në Kanada. Next, you might realize that we're surrounded by some extremely beautiful, unusual artwork tonight. So I would like to invite the talented artist, Mr. Zeqiria Rexhepi, to say a few words. Qëllimi edhe arsyeja pse na jemi sonte është pikërisht konsulli general Zotri Kadri Dakaj me gjithë ekipin e tij që arritën që për muajin e nëntorit të trashëgimin kulturës shqiptare që është edhe nga parlamenti i Ontarios është shpall muaji i trashëgimisë. Kjo është edhe një sukses i gjithë atyre që kontribuan deri në sot që edhe kjo të ndodhë. Prandaj ne kemi durë të hapura që të veprojmë, punojmë dhe të krijojmë sa më shumë që të japim njerëzve edhe të njohurinë tonë kombëtare se me çka jemi, çfarë potenciali kemi. Duke falenderuar dy ambasadat tona të Shqipërisë dhe të Kosovës, atë hierarkien e kemi, të thotë bashkëpunimin e kemi, përkrahjen e kemi nga Ministritë e Diasporës të dy shteteve tona, dhe na mbetet që më vërtet të jemi bashkëpunëtor, të jemi përkrahas, të ndihmojmë ambasadat tona, që ne më vërtet kemi raste mundësi të që japim atë kontributin tonë sa mundemi. Unë kam një tëmet për çdo hapje të ekspozitës, nuk mund mi hap ekspozitat pa shoqën time. Ju falenderoj shumë respekt pafund që jeni sonte në hapjen e konsullatës së Republikës së Kosovës. Përshëndetje dhe respekt për zotri ambasadorin dhe zotri Dakajn dhe për gjithë ju. Thank you very much. Thanks to all of you being here. It's respect for us. And I don't want to continue more because my husband already did it long enough. So have a wonderful evening. Enjoy and all your best. Kadri, you got me into this. I'm here. Very proud. I'm not Ty Domi's brother. I'm Islam and Miriam's son, Domi. And
Mac Ty's my brother. Now I'm Max's uncle, not Ty's brother anymore. So it's just the way it goes. But we're very proud. I'm very proud to be here. Very proud of what Kadri and his team have done. And we got to raise the bar for each other, right? So I see a lot of young people. It's nice to see. So there's a lot of work to be done, and there's a lot of us can contribute to this. So I'll be one of them. You can hold me accountable to that. Të nderuar kryetar të shoqatave në Ontario, gjithandej të nderuar ish kryetar, aktivist, të nderuar artist nga Gjilani, faleminderit shumë për punën edhe kontributin tuaj, për praninë tuaj sonte bashkë me zonin natyrisht. Edhe familjen tuaj, të nderuar zonja Kondaj, të nderuar familja Kabashi, i nderuar zotin Trek Pietri, ish kryetari i pajtimit të gjaqeve në Shqipëri, të nderuar përfaqësues të organizatave të ndryshme të rinisë, të nderuar përfaqësues të mediave, pasqyrës shqiptare, Alp TV Kanada, Oda Podcast, të nderuar vëllezër dhe motra, zonja zotëri, mirë se keni ardhur në lokalet e reja të shtëpisë suaj, të shtëpisë tonë të përbashkët, Konsullatës Përgjithshme të Republikës Kosovës në Toronto. Një hapësirë pak më zgjeruar, më përshtatshme për të ofruar një ngrohtësi, mikpritje, por edhe shërbime, siç e tha ambasadori, më të mira për gjithë qytetarët pa dallim nga ata vijnë. Ku ka më mirë se sot hapet një hapësirë e tillë në muajin nëntor, në muajin e flamurit, në muajin e trashëgimisë kombëtare që tashmë ekziston në Ontario, dhe ku ka më mirë që kjo të hapet me një ekspozitë nga artisti nga Gjilani, i cili jo vetëm këtu, por gjithandej botës ka lënë një punë të vyeshme me veprat e tij. Karriera e tij mbi 45 vjeçare në punë, e po ashtu mosha e tij në fakt që nuk korrespondon me numrat që ka, është vërtet një punë e mrekullueshme edhe është një gjë shumë e mirë për gjithë ne. Veprat e tij flasin për vuajtjen, për përsekutimin që ka përjetuar kombi ynë, por njëkohësisht shprehin rilindjen, forcën dhe krenarinë që ka gjetur populli ynë, që aq shumë e deshti, aq shumë e pagoi, aq shtrejt liri. Faleminderit të nderuar artistë edhe një herë për punën, angazhimin tënd, faleminderit që je pjesë e pandashme e komunitetit tonë. Faleminderit po ashtu për zonin dhe gjithë. E kur jemi te forca dhe ballafaqimi me atë që ka përjetuar një pjesë e kombit tonë, dua që ta falenderoj një artiste tjetër, e cila jashtë profesionit të saj si aktore dhe përkundër vështirësive që ka kaluar viteve të fundit, ka gjetur kohën dhe forcën e saj që në objektin e ri të Konsullatës Përgjithshme ta plotësoj një hapësirë e cila është në këndin e dedikuar të mbijeturve, motrave dhe vëllezërve, po ashtu nëna dhe vajzat tona që kanë vujtur nga të trajtimet seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Sot që po hap me zyrtarisht objekte të reja, edhe pse shumica nga ju keni qenë prezent në atë kohë, që Konsullata Përgjithshme e Republikës Kosovës në Toronto është hap në vitin 2018 nga ish kolegu konsulli i parë i përgjithshëm zoti Donat Sylla, i cili ka bërë hapjen e parë së bashku me kolegët e atëhershëm. Dhe ka hapur që ka filluar fillimisht me aktivitetet dhe me ofrimin e shërbimeve, ku me këtë rast dua ta falenderoj atë dhe gjithë ata që kanë kontribuar në këtë konsullat deri më tani. Ne kemi avancuar tutje, siç e tha ambasadori, duke rritur stafin, duke rritur numrin e aktiviteteve dhe shërbimeve, tani më është zgjeruar dhe hapësira për takime, e kjo është dëshmi më e mirë që Republika e Kosovës po ecën me hapa pozitiv përpara, duke forcuar dhe ndërtuar çdo ditë më shumë. Shpresoj dhe besoj fuqishëm që të tjerët ambasadorë që do vinë mas neve do ta kenë mundësinë që ta ngrisin edhe ta blejnë objektet, e pse jo t'i blejnë edhe objektet Shqipërisë dhe Kosovës bashkërisht në Toronto. Unë nga që ambasadori përmendi shumicën prej pikave, e falënderit që ma ka lecu punën, kështu që më lejoni për përfundim të jap disa falënderime për disa persona, tash nuk po du gjithë, do shta harrojt i kanë me emër, por me gjithat ata që kanë kontribut direkt, na kanë ndihmuar që ta realizojmë këtë objekt, duke filluar nga një vajzë që ka lindur dhe rritur këtu, është ajo arkitekja jonë që na kanë ndihmuar me dizajnin komplet në mënyrë vullnetare për punën tonë, është Iva Mema, falenderit shumë. Dua ta falenderoj Fortesa Dekor dhe zotin Kujtim Ajrullahu për
inventarin që ka punuar dhe ka natyrisht me një kompenzim minimal financiar për sa ma me punën, me tavolinën që na ka dhuruar dhe gjitha këto përpjekje që ka bërë ta realizojmë në kohën e duhur. Falenderoj firmën Prentela e cila i ka punuar ato dekorat që janë në përgritarët edhe zotin Bledar Qoqeli, këto që është. Falenderit shumë për punën. Të falenderoj për zëmësht disa kompani tjera që kanë ndihmuar pas një kompenzim siç është Fitimo Arremi, që ka shtruar dyshemen Gojard Kodrën, cilën e falenderoj se qysh ditën e parë na ka ndihmuar me transportimin e gjërave, edhe pse larg ka ardhur fizikisht dhe i ka bërë, po ashtu me teknikën e zërimit e gjitha. Dua ta me qenë të Gojardit, unë po du me falenderu veçanërisht Tringa Regjepi, e cila sonte do të na qeshoj këtë mbrëmje me muzikën dhe këngët e saj. Kështu që falenderit Andit nga Kishëleri për punën, falenderit po ashtu kompaninë Old Mills që ka ofruar ushqimet për ne, falenderit zotit Imerhoti për po ashtu për ushqimet, Kaltrinën Tudor që vjen nga ambasada përëtore, që është edhe të gamate e re në ambasadën tonë. Dua t'i falenderoj për zamërsisht për punën dhe kontributin, edhe për atë durimin që keni pas me ndërru këtë kohë, sepse s'ka qenë e lehtë. Jemi lira, jem të uta, jem të rritur në përlutra, gjithë shqiptarët kudo janë, nuk kanë tjetër o veç njëna. Gjithë shqiptarët kudo janë, nuk kanë tjetër veç njëna.